Bashkia e Tiranës ka ngritur task force-n e saj kundër therrjes dhe tregtimit të mishit në rrugë jashtë standardeve dhe kushteve higjieno-sanitare. Nënkryetari i Bashkisë së Tiranës Petrit Vasili në një prononcim për mediat deklaroi se gjatë verifikimit të situatës në terren janë evidentuar 74 subjekte të cilat operojnë në mënyrë abuzive në treg. Bashkia e Tiranës ka urdhëruar ngritjen e një grupi të përbashkët pune me cilësinë e një task force të vërtet, ku Agjencia e Konsumatorit, Drejtoria e Tatimeve të Bashkisë Tiranës dhe Policia Bashkiake, në tre grupe pune që veprojnë intensivisht, do të bëjnë verifikimin dhe pezullimin e këtyre aktiviteteve. Drejtori i Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit në Bashkinë e Tiranës, Geron Ibrahimi, ka deklaruar se kjo task force e ngritur nga Bashkia e Tiranës do të jetë më së eficiente. Plan masash do të sjellë përmirësime të dukshme, duke filluar nga këto subjekte, të cilat tashmë nuk do të certifikohen nga Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit, dhe nga ana tjetër, strukturat paralele janë duke vepruar për pezullimin e tyre. Vasili paralajmëroi se aksioni task force-s së bashkisë do të fillojë nga dita e sotme dhe pritet të mbërmbyllet në fund të javës, ndërsa përqendrimi nuk do të jetë vetëm në qendër, por edhe në periferi të kryeqytetit për pezullimin e këtyre aktiviteteve. Ndërkaq, kryetari i Bashkisë së Tiranës Petrit Vasili ka lënë edhe një derë të hapur ndaj këtyre subjekteve, të cilat mund t'i shmangen kësaj mase nëse aplikohet për regjistrimin e tyre dhe ushtrimin e aktivitetit konform ligjit, ndërsa u ka bërë thirrje qytetarëve të mos blejnë dhe konsumojnë mish, i cili nuk mban vulën e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit.